Përshëndetje nxënës. Tema për sot është ushtrime për foljen, lënda gjuhë shqipe, klasa e 7. Përpara se ne të fillojmë ushtrimet për foljen, rikujtojmë pak njohuri që ne kemi marrë për foljen. Çfarë dimë ne për foljen? Folja është pjesë e ndryshueshme e ligjëratës. Ne dimë që folja tregon një veprim ose një gjendje të kryefjalës. Folja në formën jo veprore tregon një veprim ose një gjendje të cilën e pëson kryefjala. Veprimi kryefjalës mund të shprehet me foljet prek, notoj, mbjell, kërcej dhe me folje të tjera, ndërsa gjendja e kryefjalës mund të shprehet me foljet jam, gjendem, fle, ripërtëritem. Folja përdoret në fjali në tre forma të ndryshme. Ajo përdoret me kuptim të plot leksikor. Unë mbolla një pemë. Folja mbolla është në kuptim të plot leksikor. Folja përdoret si folje ndihmëse. Unë kam mbjell një pemë. Në këtë rast, folja kam është përdorë si folje ndihmëse për të formuar kohët e përbëra. Si folje gjysë ndihmëse, unë nisa të mbjell një pemë. Në këtë fjali, folja nisa ka funksionin e foljes gjysë ndihmëse për të krijuar një kallëzues të përbërë. Folja, kam dhe jam quhen folje ndihmëse kur përdoren për të formuar format e kohëve të përbëra. Kam punuar, kam mësuar, kam jetuar, ose folja jam, jam mësuar, jam friksuar, jam emocionuar. Folja ka veçoritë gramatikore të vetës, numrit, kohës, mënyrës, zgjedhimit dhe formës. Rikujtojmë pak cilat ishin mënyrat e foljes. Folja ka 6 mënyra: mënyrën dëftore, lidhore, kushtore, habitore, dëshirore dhe urdhërore. Dhe folja ka 8 kohë: kohë të thjeshta, të cilat janë 4, dhe 4 kohë të përbëra. Në kohët e thjeshta kemi kohën e tashme, të pakryer, të kryer në thjeshtë dhe të ardhme. Ndërsa kohët e përbëra janë koha e kryer, mëse e kryer të shkuar dhe ardhme e përparme. Do shohim pak se si janë të ndarë kohët sipas mënyrave. Në mënyrën dëftore ne kemi 8 kohë: 4 kohë të thjeshta dhe 4 kohë të përbëra. E tashme, pakryer, e kryer e thjeshtë dhe ardhme janë 4 kohët e thjeshta të mënyrës dëftore, dhe koha e kryer, mëse e kryerit e shkuar dhe ardhme përparme janë 4 kohët e përbëra të mënyrës dëftore. Në mënyrën lidhore kemi 4 kohë: 2 të thjeshta dhe 2 të përbëra. E tashme dhe e pakryer janë 2 kohët e thjeshta, e kryer, mëse e kryer janë 2 kohët e përbëra. Në mënyrën kushtore ne kemi 2 kohë: kohën e tashme dhe kohën e kryer. Në mënyrën habitore kemi 4 kohë: 2 të thjeshta dhe 2 të përbëra. Koha e tashme dhe e pakryer janë 2 kohët e thjeshta të mënyrës habitore, dhe koha e kryer dhe mëse e kryer janë 2 kohët e përbëra të mënyrës habitore. Në mënyrën dëshirore kemi 2 kohë: kohën e tashme si kohë e thjesht dhe kohën e kryer si kohë e përbërë. Dhe në mënyrën urdhërore kemi vetëm kohën e tashme. Dhe çfarë kemi thënë për mënyrën urdhërore? Që folja në mënyrën urdhërore del vetëm në vetën e dytë, numri njëjes dhe shumës. Rikujtojmë pak njohuritë që kemi marrë për mënyrat dhe pastaj punojmë ushtrimet për të përforcuar njohuritë e marra. Në mënyrën dëftore dhe lidhore, forma jo veprore në mënyrën dëftore formohet në tre mënyra: me anë të mbaresave, me anë të pjesës së zë dhe me anë të foljes ndihmëse jam. Ndërsa në mënyrën lidhore, forma jo veprore formohet në dy mënyra: me anë të mbaresave dhe me anë të foljes ndihmëse jam. Shohim pak ushtrimet. Në fjalit që ne kemi dhënë, do të evidentojmë folje të cilat janë në mënyrën lidhore dhe dëftore dhe analizojmë ato. U kroll në ujin e ftohtë. Në këtë fjali, folja është u krodh, dhe folja u krodh është në kohën e kryer të thjeshtë të mënyrës dëftore. Po mendohej se çtitull t'i vinte e ses. Në këtë fjali, folja mendohej është në kohën e pakryer të mënyrës dëftore. Po edukohemi përmes modelit të ti. Në këtë fjali, folja është edukohemi, dhe folja edukohemi është në kohën e tashme të mënyrës dëftore. Nxënësi ndihej i vlerësuar. Në këtë fjali, folja është ndihej, dhe folja ndihej është në kohën e pakryer të mënyrës dëftore. Të jesh mësuar me të është gjë e mirë. Në këtë fjali, folja të jesh mësuar është në kohën e kryer të mënyrës lidhore. Çfarë vumre nga punimi ushtrimeve? Të gjitha foljet që ne evidentuam janë në formën jo veprore. A ka folje të tjera në këtë fjali? Sigurisht që ka. Të vinte është një folje, është folja tjetër, por janë në mënyrën
dëftore është dhe në mënyrën lidhore të vinte të formës veprore. Në ushtrimin e dytë, kemi dhe një folje. Folja është të digjet. Shikoni me kujdes alternativat dhe mendoni se në çfarë kohë dhe mënyrë është folja të digjet. Të digjet është në kohën e tashme të mënyrës dëftore në formën jo veprore, është në kohën e kryer të thjeshtë të mënyrës dëftore në formën jo veprore, është në kohën e tashme të mënyrës lidhore forma jo veprore, apo është në kohën e ardhme të mënyrës dëftore forma jo veprore. Si do ta gjejmë se në çfarë kohë dhe mënyrë është? Ne dim disa rregulla për mënyrat e foljes. Atëherë shohim. Folja të digjet, përpara saj ka pjesën t, dhe ne dim që pjesëza t është gjithmonë e mënyrës lidhore. Gjithashtu ne dim që mënyra lidhore e formonte formën jo veprore me anë të dy formave, me anë të mbaresave dhe me foljen dim se jam kur kishe kohë të përbër. Folja të digjem nuk është në kohë të përbër. Ajo nuk ka një foljen dimse. Atëre, folja të digjem është në kohën e tashme të mënyrës lidhore në formën jo veprore. Shohim pak mënyrën tjetër, mënyra kushtore dhe mënyra habitore. Rikujtojmë pak një uri që ne kemi marrë për këto dy mënyra. Mënyrën kushtore, ajo ka dy kohë. Ka një kohë të thjesht që është koha e tashme dhe një kohë të përbër që është koha e kryer. Si formohet mënyra kushtore? Rikujtojmë pak mënyrën e formimit. Koha e tashme e mënyrës kushtore formohet me pjesën do të plus kohën e pakryer të dëftores, ndërsa koha e kryer e mënyrës kushtore formohet me pjesën do të plus kohën mëse të kryer të dëftores. Mënyra habitore. Mënyra habitore thamë që kishte 4 kohë, 2 të thjeshta dhe 2 të përbëra. Kohët e thjeshta janë kohët e tashme dhe koha e pakryer, ndërsa kohët e përbëra janë koha e kryer dhe koha mos e kryer. Si formohet mënyra habitore e foljes? Pjesoren e foljes e bashkoj me foljen kam dhe formoj mënyrën habitore. Nëse marrim foljen mësoj, gjejmë pjesoren e saj. Si e gjejmë pjesoren? Duke vendosur foljen në një kohë të përbër. Kam mësuar. Largojmë foljen dim se kam dhe ajo që kam betet është mësuar që është pjesore e foljes. Pjesores mësuar, i shtojmë foljen kam dhe formojmë mënyrën habitore. Mësua kam. Kjo është folja në mënyrën habitore. Shohim pak ushtrimet dhe kontrollojmë një uri të cilat i përsëritëm. Evidentoni folje dhe analizojni ata, është kërkesa e ushtrimit. Sa pas ka ndryshuar ky vend? Në fjalin e parë, folja është pas ka ndryshuar. Folja pas ka ndryshuar është në kohën e kryer të mënyrës habitore. Po të kishim bileta, do të vinim edhe ne me ju. Në këtë fjali kemi dy folje, të kishim dhe do të vinim. Folja të kishim është në kohën e pakryer të mënyrës lidhore, ndërsa do të vinim është në kohën e tashme të mënyrës kushtore. Nëse nuk do të kishte pas pun, do të kishte arritur në orar. Në këtë fjali kemi përsëri dy folje. Foljet janë do të kishte dhe do të kishte arritur. Folja e parë, do të kishte, në cilën kohë dhe mënyrë është ajo? Do të kishte, është folje në kohën e tashme të mënyrës kushtore. Do të kishte, arritur, është folje në mënyrën kushtore në kohën e kryer. Në fjalin tjetër, a i qenë ka 12 vjeç? Cila është folja? Folja është qenka dhe folja qenka është në kohën e tashme të mënyrës habitore. Kontrollojmë një urit që përsëritëm duke i punuar ato në ushtrime. Ushtrimi i parë, evidentoni folje dhe analizojni ato. Kemi dhënë disa fjali, evidentojmë foljet dhe analizojmë mënyrën dhe kohën e tyre. Në fjalin, sa pas ka ndryshuar ky vend, folja është pas ka ndryshuar, ajo është në kohën e kryer të mënyrës habitore. Në fjalin, po të kishim bileta, do të vinim edhe ne me ju, kemi dy folje, foljet janë të kishim dhe do të vinim. Folja të kishim është në kohën e pakryer të mënyrës lidhore, ndërsa do të vinim është folje në kohën e tashme të mënyrës kushtore. Nëse nuk do të kishte pas pun, do të kishte arritur në orar. Edhe në këtë fjalin e kemi dy folje. Foljet janë do të kishte dhe do të kishte arritur. Folja do të kishte, në cilën kohë dhe mënyrë është ajo? Do të kishte është në kohën e tashme të mënyrës kushtore. Po folja do të kishte arritur? Në cilën kohë dhe mënyrë është ajo?
do të kishte arritur, është në kohën e kryer të mënyrës kushtore. Në fjalin tjetër, ai qenka 12 vjeç, folja është qenka. Folja qenka është në kohën e tashme të mënyrës habitore. Shohim fjalin e fundit. Kujt ja merrte mendja çfarë kësh bër ai? Në këtë fjali kemi dy folje, folja merte dhe pas kësh bër. Folja merte është në kohën e pa kryer të mënyrës dëftore, ndërsa folja pas kësh bër është në kohën mos e të kryer të mënyrës habitore. Në ushtrimin e dytë kemi dhe një folje dhe është folja shkoj. Do të përdorim foljen shkoj në fjali, por do të përdorim një herë në kohën e ardhme të mënyrës dëftore dhe një herë në kohën e tashme të kushtores. Kujtojmë pak, si formohet koha e ardhme e dëftores? Koha e ardhme e dëftores formohet me pjesës në do të plus kohën e tashme. Pra folja shkoj do të bënte. Do të shkoj, mund të formohem në një fjali. Koha e tashme e kushtores, si formohet, e rikujtojmë pak, formohet me pjesës në do të, por me të pak kryrën e dëftores. Atëre, folja shkoj në të tashme në kushtores do të bënte. Do të shkoja. Atëre, këto dy foljet mund t'i përdorni në fjali në format të ndryshme. Do të shkoj edhe unë me të. Do të shkoj folje në kohën e ardhme. Do të shkoja edhe unë me të. Nëse nuk do t'ishte vonuar, do të shkoja është folje në kohën e tashme të mënyrës kushtore. Rikujtojmë pak mënyrën tjetër. Mënyra dëshirore dhe urdhërore. Mënyra dëshirore kishte dy kohë. Një kohë të thjeshtë dhe një kohë të përbërë. Koha e thjeshtë është koha e tashme, ndërsa koha e përbërë është koha e kryer. Si formohej mënyra dëshirore? Mënyra dëshirore formohej me mbaresat fsh, ç, ndërsa mënyra urdhërore ka vetëm një kohë. Cila ishte ajo? Ishte koha e tashme. Dhe ne kemi thënë që në mënyrën urdhërore folja nuk zgjidhet në të gjitha vetat, por vetëm në vetën e dytë, numri njëjës dhe numri shumës. Pra, folja në mënyrën urdhërore ka vetëm një vetë dhe zakonisht në fjali ajo përdoret pa për emër. Shohim pak ushtrimet dhe analizojmë foljet në këto dy mënyra. Në fjalin e parë, kalofshi ditë të bukura. Folja është kalofshi. Folja kalofshi është në kohën e tashme të mënyrës dëshirore. Pritet topin. Cila është folja në këtë fjali? Folja është prit. Folja nuk është prite. Eja është trajtë shkurtër e për emrit vetor. Folja prit është në kohën e tashme të mënyrës urdhërore në vetën e dytë numri njëjës. Ardhë shëndoshe mirë. Në këtë fjali, folja është ardhë. Folja ardhë është në kohën e tashme të mënyrës dëshirore. Ju pas lën uratat. Cila është folja në këtë fjali? Pas të lën. Në çfar kohë dhe mënyrë është folja pas të lën? Në kohën e kryer të mënyrës dëshirore. Në fjalin, kujto familjen tënde kudo që të shkosh. Cila është folja në mënyrën urdhërore ose dëshirore? Kujto, folja kujto është në kohën e tashme të mënyrës urdhërore numri njëjës. A ka folje të tjera kjo fjali? Është folja të shkosh. Në çfarë mënyre është folja të shkosh? Është në mënyrën lidhore. E jani me një herë. Në fjalin e jani me një herë, folja është e jani dhe është në kohën e tashme të mënyrës urdhërore në vetën e dytë numri shumës. Ju e jani me një herë. Lër dhe ca edhe për të tjerët. Në këtë fjali, folja është lër dhe folja lër është në mënyrën urdhërore në vetën e dytë numri njëjës. Pas punimit të ushtrimeve, çfarë duhet të mbaj mend? Ne duhet të mbajmend që folja ka 6 mënyra dhe 8 kohë. Mënyra dëftore i ka të 8 kohët, ndërsa mënyrat e tjera kanë 2 ose 4 kohë. Folja përdoret në fjali me kuptim të plot leksikor, si folje ndihmëse ose si folje gjysmë ndihmëse. Gjithashtu duhet të mbajmend që forma jo veprore formohet në 3 mënyra, me mbaresa, me pjesë zënu dhe me foljen jam në kohët e përbëra. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe ju uroj punë të mbarë në punimin e ushtrimeve.